Më shumë se 51.000 abonentë të zonave Kashar, Unazare, Yzberisht dhe Vor nuk janë furnizuar me energji elektrike gjatë ditës dhe shkak për këtë është bërë djegja e nën stacionit të Kasharit. Kjo ka bërë që të pezullohet çdo aktivitet i bizneseve që funksionojnë në këto zona, ku banorët thonë se nuk janë njoftuar nga operatori shpërndarjes së energjisë elektrike se kur energjia do të rikthehet. Banorët e këtyre zonave vuajnë edhe mungesën e ujit të pishëm. Ka qenë gjezoj, për momentin jo, deri tani. Po vetë ora 10 e gjys nuk kemi. Keni biseduar me OSHA-n çfarë thotë? Ja, me një kot, ja. Po keni marrë informacion pse s'ka dritë? Ja, s'kemi marrë. Jo, s'ka sot. Pse s'ka? Ku e di pse s'ka? Qysh në orën 2 natës. Po thoj se gati në të zonën këtu gati 70% s'ka. Nuk kemi nga ora 5 dhe deri tani pa energji elektrike dhe nuk e dim se çfarë ka. Po se dim që të themi? Keni në një njoftim se janë fikur drita? Nuk e dim fare këtë. Edhe nuk e dim, unë rikëtu të dy palmat edhe që në orën 5 pa drita. Sot nuk kemi. Ka ndo një njoftim pse nuk ka drita? Jo, nuk kemi njoftim. Gja elektrike nuk nga pjot njëri në më di. Vjen kur do dhe ikën kur do. Rofës kontrata që bëjmë neve, sepse ne paguim legët, zot ati njëri, ikën drita, se kam i biznesun, ka paguj paratë. Lek mi kërkonë më e më fundë burkë. Kur vjen puna, dritat i fi kur t'i dojnë qefi, i ndes kur t'i dojnë qefi. Si pas njoftimeve të OSHA-s, nga rënja e zjarit në nën stacion është digur kabli 20 kV, ku përshuarin e flakove ka ndërhyrë pas mesnate edhe shërbimi zjarfikës. Nën stacioni Kasharit është një nën stacion relativisht i vjetër mbi 15 vjeçar dhe kompania OSHA ka planifikuar që duke nisur nga ky vit, nën stacioni bashkë me tre të tjerë t'i nënshtrohen në rikonstruksionit. Vlera e investimit është 620 milion lek, ku do të zëvendësohen pajisjet e vjetra me teknologjinë e re.